dhe me nonën, a ke pas kontakt me babën, a mendon që edhe këtu këtë ka vy ajo mbështetja pastaj? Unë e kom pas kontakt me babën, nuk është që s'kom pas, kom pas në ato fazat nëjëherë po, nëjëherë jo, po mami nuk na ka full keq që na me një atë mungesën e babet. Sa mirë. Thjesht unë e kom pas edhe për krajën e vllait, unë gjithë e thëmë edhe gjithmonë e falenderoj vllain që na jena sot ku jem, do me thonë që nuk na ka lënë kur vetë, ka punu për neve, se nuk është letë një mashkull me u përball me 6 femna, në shpemi pas, se cila i kena ankesat tona, problemet tona, shkolla, jo, roba që i kem na, në fjallë femnat, problemat madhe, po jo, si na dërzuas njëherë, gjithmonë i na ka na jo ekipi familjarë që... Po e përshëndesim pra vlaun. Pa tjetër, gjithmonë është...